në këtë lloj rasti, në rastin e zgjedhjeve të parakohshme të 5 nëntorit, vetmi anomali është fenomeni i Vlorës, ku nuk pritej të kishte zgjedhje, po kemi zgjedhje edhe në Vlorë. Tirana është fokusi kryesor. Zgjedhjet në Tiranë nuk pezulluan. Nëse do më pyeset mua si politolog, unë nuk e pranoj zgjedhjen e kandidatëve të pavarur. Nëse do ishte puna për zgjedhjen e kandidatëve të pavarur, dihesh që do kishte zgjedhje në Tiranë. Opozita mund të ishte përgatitur më mirë. Tirana është fokusi qendror politik edhe ekonomik i Shqipërisë. Për të fituar zgjedhjet politike në Tiranë, ty të duhet, siç është fenomeni në shkencën politike, një kafshë politike. Pra të duhet një element civil, politik, i angazhuar në parti, i cili njeh kauzat civile dhe është i gatshëm të bëjë ballë kauzave civile. Me gjithë respektin që kam ndaj zotit Binaj, si një aktor dhe një personazh karizmatik për sa i përket qytetarisë së qytetit, mendoj se kjo ngelet vetëm këtu. Për sa i përket politikës, politika është një çështje serioze, politika kërkon teknokrat, politika kërkon vendimarrje, politika kërkon një lloj guximi që nuk duhet të tregohem pesimist, por nuk është për aktor. Të kemi parasysh më përpara, ka ndodhur një rast i ngjashëm edhe pati një reagim në rrjetet sociale, kur Julian Dedaj kërkonte të bëjë pjesë e politikës. U pa metallje nga pjesa më e madhe edhe politikës, po edhe qytetarëve. Pse duhet veprojmë ndryshe në këtë rast? Çështja është e tillë, opozita ose në këtë lloj rasti Partia Demokratike është partia më e madhe e opozitës në Shqipëri. Partia Demokratike supozohet të jetë kundër balanca për sa i përket pushtetit. Si pretendon të fitosh me një figurë jo politike, kur ndërkohë ke të bësh me një figurë super politike nga ana tjetër? Pastaj nuk është vetëm çështja e zonjës Manastirliu. Kemi të bëjmë me strukturën elektorale të Partisë Socialiste. Sistemi i patronazhimit nuk është një sistem të cilin e përdor vetëm Partia Socialiste. Pothuajse çdo parti politike shqiptare ka funksionuar mbi bazën e patronazhimit. Prandaj ti kur e di që ke të bësh përpara kësaj super makinerie elektorale, duhet të sillesh një figurë politike jashtëzakonisht shumë të fortë. Po cila është ajo figurë politike sot brenda Partisë Demokratike? Nuk ka. Do vendosen Ali Mehmetin. Jo, zoti Ali Mehmeti ka disa herë i cili sakrifikohet për Partinë Demokratike. Pra cila është ajo figurë politike sot që mund të ngre Partia Demokratike për të mundur Partia Socialiste dhe Ogerta Manastirliun? Nuk kanë, dhe në këtë lloj forme u treguan pragmatist. Edhe nëse do flasim të drejtën, njeriu më i kënaqur sot që nuk bëhen zgjedhje në Bashkinë Tiranë është Partia Demokratike dhe Sali Berisha. Se po të ishte puna për të dalë përballë Partisë Socialiste, do kishte dalë me një figurë politike jashtëzakonisht shumë të fortë, i cili zgjedhjet e treguan, mund të ishte Jolida Tabaku, mund të ishte edhe Ali Mehmeti nga ana tjetër, pasi u vërtetuan që ishin personazhe me më shumë vota në Tiranë. Këto janë elementët që i duhen Partisë Demokratike për të sjellë ndryshimin politik. Pra figura serioze, figura politike dhe figura që janë të gatshëm për të mobilizuar popullatën, sepse duhet kalojmë përtej votave të partisë. Unë jam dakord që zoti Binaj është një personazh i pëlqyeshëm nga shumë shqiptarë për shkak të roleve të tija në televizion. Por a e mund Erion Veliaj makinerinë socialiste dhe Ogerta Manastirliun? Për mua jo. E vetëm mënyrë që do po flasim për politikë, nuk po flasim për teatr në këtë rast. Qartë. Ka patur komentator që ndoshta dhe me një far ironie ndoshta, kanë thënë që mundi që të ishte dhe Sali Berisha vetë kandidati për kryetar Bashkinë Tiranë, sepse është aq e rëndësishme kjo për Partinë Demokratike, këto zgjedhje për Tiranën, saqë përcaktojnë ndoshta edhe se çfarë do ndodh në zgjedhjet e tjera vendore, por edhe në zgjedhjet parlamentare. Pra Tirana është letër lakmuesi i asaj që mund të ndodhë në zgjedhjet e përgjithshme. Po ndoshta Partia Demokratike në një mënyrë ose në një tjetër është dashur që ta shmang këtë përgjegjësi. Tirana është katalizatori i zhvillimit politik. Praktikisht rezultati që del në Tiranë reflekton dhe rezultatin e zgjedhjeve të përgjithshme.
do ishte mirë që këto zgjedhje Partia Demokratike të kishte guximin të nxirrte një personazh politik dhe ta marketonte këtë personazh politik. Se janë zgjedhje të pjesshme, do të thënë janë të përkohshme. Vlera e këtyre zgjedhjeve është 2 vite. Por ama është i 2 vjeçar shumë i mirë investimi ndaj një personi të cilin ti e nxjerr automatikisht në zgjedhjet e përgjithshme të vitit 2027. Me sa duket Partia Demokratike nuk ja doli në këto zgjedhje të gjente një figurë përbashkuese të qytetit që prezanton vlerat e qytetit të Tiranës, por ndërkohë përfaqëson edhe pjekurinë politike për të bërë ballë kësaj detyre, pasi kemi të bëjmë me bashkinë më të madhe të vendit. Prandaj e citova pak më përpara që kur flasim për bashkinë Tiranë, duhet të parë përtej, pra horizonti i partive politike duhet të shkojë më larg. Figura politike që duhet të udhëheqë Tiranën duhet të jetë absolutisht një figurë politike. Duhet të jetë një figurë e cila është e rrahur jo vetëm me ambientin politik shqiptar, po dhe me atë çfarë ndodh në problematikat e qytetit. Nëse mund të marrë një personazh nga shoqëria civile i cili është i depolitizuar, pasi siç e përmendi dhe zoti Binaj pak më përpara në një intervistë në një televizion tjetër tha, unë do bëj fushat, po nuk do dal me Berishën. Kjo është gaf politike. Do të thonë, ti po deli propozuar nga partia kryesore e opozitës dhe thua nuk dua të dal me këta. Partia Demokratike si do ta bëj lidhjen e kandidatit me qytetarët? Sepse këto janë anomalit politike të cilat janë gafat që krijon opozita dhe prandaj dështon. Partia Socialiste është shumë e qartë. Nxori Ogertën, ja tregoi dhe antarësisë së saj që kjo është kandidatja, për këtë do punoj. Ndërkohë opozita vazhdon me krah të tjera, pra ndjes. Kandidatura e zotit Binaj. Flasim në rast hipotetik se gjykata tha që zgjedhjet në Tiranë nuk do bëhen, po marrin Tiranën si kampion. Duhet që figura politike të jetë mbështetur nga të gjitha palët. Pra forcat politike duhet të funksionojnë të gjitha për këtë figurë dhe të jenë të bashkuar. Antarësitë politike të gjitha grupeve opozitare duhet të jenë pikërisht me këtë debat. Po nëse zoti Binaj thotë unë nuk do dal me zotin Berisha, atëherë si do takohet zoti Binaj me strukturat e Partisë Demokratike? Sepse zgjedhjet në fund të ditës janë çështje vote, edhe janë çështje numrash. Nëse ti nuk komunikon, nuk mund të mbështetemi vetëm tek elektorati gri. Elementi i bazës së partisë është ende element shumë i fortë për sa i përket demokratizimit dhe politikës shqiptare. Edhe fakti që dolën kaq të përçar, dolën me një emër të vendosur në momentin e fundit, kur ndërkohë flasim prap ishin zgjedhjet për Tiranën. Në këtë lloj rastin, nëse opozita do kishte me të vërtet dëshirën për ta fituar Bashkinë Tiranë, do ta nxjerrte kandidaturën bashkiake përpara se të dilte zonja Manastirliu. Po gjithmonë në këtë lloj rastesh kemi ende Partinë Socialiste e cila është një hap përpara, nxjerr kandidatët, edhe opozita, në këtë lloj rasti Partia Demokratike si partia më e madhe, shfaq kandidatin me vonesë. Kjo është gabimi i parë. Pra praktikisht këtë ndeshje opozita e filloi me gol. E bëri golin PS-ja dhe këta mundohen të bëjnë golin nga ana tjetër, ndërkohë do të jetë kundërta. Do të jetë opozita që do të ketë grintën, do të jetë opozita ajo e cila ka dëshirën për të fituar, se në fund të ditës socialistët janë në pushtet. Këta të tjerë duan të vinë. Qartë. Je shumë i qartë, Unë dua të hidhem në një çështje tjetër që ka qenë e rëndë, po ka ngjallur shumë diskutime për masat dhe për reformimin e sistemit të drejtësisë. Kam fjalën për vrasjen e gjyqtarit Astrid Kalaja një javë më parë në sallën e gjyqit, në detyrë. Një zhvillim i ditëve të fundit ka qenë që me kërkesë të kreut të gjykatës posaçme, zoti Terion Bani, kreu i Gardës ka inspektuar gjykatën e posaçme për të rritur, po themi, masat e sigurisë në institucionet e gjykatave. Pas kërkesës së 260 gjyqtarëve, po shqyrtohen kontrollet më të forta dhe bashkëpunimi më i ngushtë mes këtyre institucioneve, Gardës dhe policisë së shtetit. Tani, unë dua ta fokusoj problemin tek siguria e këtyre institucioneve, sepse kemi folur shumë për ngjarjen e rëndë. Tek siguria e këtyre institucioneve. Një gjë e paralajmëruar si nga zoti Bani, ashtu dhe nga përfaqësues të tjerë të
institucioneve dhe të botës së drejtësisë. A janë këto masa që e zgjidhin dhe parandalojnë një përsëritje të dytë të asaj që ndodhi, pra forcimi i sigurisë, Garda e Republikës, Policia e Shtetit? Në fakt do të përmendim se ajo çfarë ka ndodhur për një javë në gjykatën e apelit, pra vrasja e gjyqtarit brenda gjykatës, është diçka e re në Shqipëri. Është precedent. Kur nuk ka ndodhur më përpara. Okej, ne jemi të ndërgjegjshëm për nivelin e demokracisë si ka Shqipëria apo nivelin e lartë të kriminalitetit. Ka pasur krime ndaj prokurorëve, atentate, tritoli, shpërthime makinash, këto janë parë. Po kjo është për herë të parë, vrasje brenda gjykatës. Kjo është e paprecedent. Unë nuk do thoja që ai njeri u vran nga vrasja. Është pa aftësia e shtetit për të vendosur rregull, dhe flasim ku rregull, në gjykatën që jep vendimin përfundimtar, është gjykata e apelit. Pra kemi të bëjmë me një çështje, nëse të referohemi dhe rastit, që ka 30 vite mbi gjykata. Anomalitë e vendosura të pronave në Shqipëri. Nëse do të vendosemi një parimi të së djathës globale, njeriu dy gjëra ka. Jetën që ja bën dhurat Perëndia dhe të drejtën e pronës. Në Shqipëri ndodhi ajo që nuk duhet të ndodhte. E drejta e pronës prevaloi mbi të drejtën e jetës. Pra, për çështjen e pronës e vrau gjyqtarin. Unë nuk dua të futem tek vendimi i gjyqtarit. Ai ishte gjyqtari njeri i mirë apo njeri i keq. Kjo është çështje tjetër. Ajo që më shqetëson mua si qytetar është fakti se si ka mundësi që në një nga gjykatat më të rëndësishme të vendit ku jepet vendimi përfundimtar, siç është gjykata e apelit, ndodhi ky lloj krimi. Pra siguria nëpër gjykata. Absolutisht për mua përgjegjës është Ministria e Brendshme. Për mua përgjegjës është paaftësia e shtetit shqiptar. Kjo është pikpyetja kryesore që ngrejon këtu. Më fal personi që hyri në gjykatë, hyri i armatosur. Ishte vetëm një roje 67 vjeç që e priste. Më fal që të ndërpres, ndërkohë që ne bëjmë këtë diskutim për sigurinë që institucioni i ministrisë duhet ta garantonte, kemi një vendim që do të gjurmojë dhe do të ndalohen këto skuterat elektrik, domethënë. Pra kjo është si thua nga Ministria e Brendshme, kjo është si thua edhe sarkazmi e realitetit politik. Skuterat ndërkohë shikoni, në përgjithsisht kjo është diçka e cila ndodh shpesh kur është diçka të cilën nuk e menaxhon, do hedhësh një shashk tjetër për t'i hedhur hi syve njerëzve që të merren me diçka tjetër. Kjo është katastrofë. Ne po flasim për Shqipërinë që duam të antarësohemi në BE, të shkojmë drejt Europës dhe drejt demokracive perëndimore. Tani më falni, a shkohet në Europë me vrasje gjyqtarësh? A shkohet në Europë me kanon? Kjo është ajo çfarë do të bëjë shteti shqiptar nëse do të shkojë drejt normalizimit të situatës politike, ekonomike dhe sociale në Shqipëri. Nëse duam të shkojmë drejt Bashkimit Evropian, duhet përmbushim ato drejt standardesh. Po standardet nuk përmbushen as me fjalë, as me deklarata boshe. Po standardet përmbushen mbi bazën e parimeve dhe principeve politike dhe zbatimit të reformave. Ajo çfarë ndodhi në gjykat ishte katastrofë. Është hera e parë në mbi 30 vite demokratizim të Shqipërisë ndodhi një vrasje brenda gjykatës. Kjo tregon se sa pak vlerë ka jeta. Unë ndjem i pasigurt nëse shkoj në gjykatë. Çfarë duhet presim për sigurinë në vendet e tjera? Sepse kjo është ideja, që ti edhe në gjykatë nuk arrin të kesh sigurinë tënde, po nesër ti mund të të vrasin kafe, siç ndodhi në Shkodër. Ti mund të vritesh duke ecur në rrugë, thjesht sepse del një person bën një atentat, edhe me Kalashnikov i rrafshon të gjithë më përpara. Jo, kjo nuk është zgjidhja. Prandaj unë them, ai gjyqtar, ai vdiq prej paaftësisë së shtetit për ta mbrojtur, për të krijuar masat e sigurisë. Ai qytetar u revoltua prej paaftësisë së shtetit për të vendosur drejtësi mbi pronat. Kemi mbi 35 vite
që në Shqipëri është kaos çështja pronar, ish pronar. Ne dështuam në mënyrë spektakolare në vendosjen e pronës, fal ligjit 7501. Pasojat të cilat fatkeqësisht ne po i vëmë re edhe sot e kësaj dite. Janë pikërisht këto pasoja, pikërisht këto vendime politike, këto gabime politike të bëra ndër vite që kanë sjell eskalimin e situatës, sepse ai qytetari që e vrau gjyqtarin nuk është ishte një krim psikopatie, nuk është ishte një krim i ardhur në gjakmëzetësi. Ati qytetari i ka ikur menja. Ai po e priste policinë, ai nuk merr të drejtën e tij. Tani, ne si shtet, kjo është pikpyetja. Ora çfarë do bëhet në këtë çështje? A do kompensohen ishpronarët? A do blihet prona? A do ketë drejtësi? Edhe nëse flasim për parimet kryesore të Bashkimit Evropian, ku ne duam të shkojmë, kjo është e përcaktuar në ABC-n e BE-s, në kriteret e Kopenhagen, e drejta e pronës. Dhe besoni, për sa kohë do kemi probleme për të caktuar pronën tek i Zoti, ne ende do vazhdojmë me të lloj situatash. Le të shërbej kjo ngjarje si kamban e fortë alarmi, ta lejmë përpos solidaritetit, sepse vrasjen nuk pranohet. Krimi është krim, por ama ne sot duhet të kemi ndërgjegjshmërinë politike dhe publike në mënyrë që këto situata të zgjidhen një herë për gjithmonë dhe mos të ndodhin më. Të çdo jetë ka vlerë. Qartë.